Përshëndetje të nderuar nxënës. Mirë se po takohemi në orën mësimore kushtuar lëndës së historisë për klasën e 9 me mua mësimdhënësin Bekim Paci. Andaj të nderuar nxënës, bashkarisht me ju, sot do të trajtojmë një sim mësimore që ka të bëjë me dy shtete, me dy demokraci në fakt që kanë ndodhur në këtë periudhë, që është fjala për Gjermaninë dhe Japoninë dhe Pra kemi të bëjmë me procesin e demokratizimit të këtyre dy shteteve që ka ndodhur pikërisht pas përfundimit të luftës së dytë botërore, pra vitin 1945 deri në vitin 1990, kurse pjesa e dytë e këtij rezultati që tashmë po e shihni të nderuar nxënës, do e trajtojmë pra do e keni në fakt si detyrë shtëpie në njësitë e ardhshme, pra që do holumtoni për procesin e dekolonializmit dhe çfarë ndikimi, çfarë efekti ka pasur kë në pra në botë në planin global. Andaj në fund të kësaj ore mësimore, të nderuar nxënës, bashkarisht do mësojmë më shumë për Gjermaninë, pra gjatë viteve 1945 deri në vitin 1990, që fakt kemi përmendur diçka nga njësitë e kaluara, por sot do të trajtojmë më zgjerimisht dhe pastaj kemi të bëjmë edhe me një shtet tjetër që është fjala për Japoninë, gjithashtu gjatë viteve 1945 deri në vitin 1990. Dhe fillimisht të nderuar nxënës, pra do e përmendim se cili ka qenë procesi rrugtimi që në fakt janë formuar dy Gjermani, për cilën pra do e kuptoni në vazhdim se për çfarë është fjala dhe ju kujtohet të nderuar nxënës kur kemi trajtuar diplomacinë gjatë luftës së dytë botërore, kemi përmendur disa konferenca dhe në mesin e tyre kemi përmendur edhe konferencën e Potsdamit që pikërisht mbahet në Gjermani në vitin 1945, ku në bazë të vendimeve të kësaj konference fuqit aleate të asaj kohe pra që ishtin pra shtetet e bashkuarët të Amerikës, bashkimi sovjetik, Britania e madhe dhe Franca, vendosën që Gjermania në fakt të ndahej në katër zona pushtuese pra dhe po ashtu vendosën që edhe kryeqyteti i saj pra i asaj periudhe që ishte Berlini të ndahej po ashtu në katër zona pushtuese. Ndërmjet pra këtyre katër fuqive aleate. Dhe gjatë viteve 1947 deri në vitin 1949 u bë bashkimi i zonave të pushtuara nga amerikanët, nga anglezët dhe nga francezët, ku me këtë rast nga bashkimi i këtyre tri zonave u formua një pjesë e Gjermanisë, pra që njihet si Republika Federale e Gjermanisë, pra me shkurtesën RFG, dhe në zonën e pushtuar nga bashkimi sovjetik në muajin tetor të vitit 1949, formohet një pjesë tjetër e Gjermanisë, pra në fakt po themi Gjermania e dytë që njihet si Republika Demokratike Gjermane apo RDG-ja, dhe në këtë kuptim në vitin 1948 bashkimi sovjetik vendos një blokad ekonomike të Berlinit, ndërsa në vitin 1969 fillon edhe ndërtimin e murit të Berlinit, i cili në fakt u bë edhe simbol i ndarjes së Gjermanisë, pra dhe njëkohësisht u bë simbol edhe i luftës së ftoft, e cila pra po zhvillohej në Evropë nga dy superfuqit, pra të asaj kohe, për cilën kemi folur në njësitë e kaluara mësimore. Kështu, Gjermania tashmë pra në këtë kohë u nda në dy shtete, pra në fakt u nda në dy qeveri, në qeverin pra në sistemin demokratik dhe në sistemin komunist, pra në sistemin demokratik që u vendos në Republikën Federale të Gjermanisë dhe në sistemin komunist që u vendos në fakt në Republikën Demokratike Gjermane. Po ashtu Gjermania u nda edhe në dy kryeqytete, pra u nda në kryeqytetin pra Berlinin që ishte në pjesën pra lindore në Republikën Demokratike Gjermane dhe po ashtu u nda edhe në kryeqytetin e dytë pra në Bonin që bënte pjesë
në Republikën Federale të Gjermanisë. Gjermania qëndroi e ndarë në fakt për një periudhë mbi 40 vjeçare, pra deri në vitin 1990. Dhe po e shifni të nderuar nxënës, pikrisht e kemi paraqitur një hartë të Gjermanisë pas luftës së dytë botërore, e cila ashtu siç e përmendëm, ishte e ndarë në katër zona të pushtimit të administrimit, pra të udhëhequr nga katër fuqi, nga katër shtete të fuqishme të asaj kohe, pra që është fjala për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për Britaninë dhe Francën, që në fakt u pastaj, siç e përmendëm, e formojnë një pjesë pra të Gjermanisë dhe në anën tjetër ishte Bashkimi Sovjetik, që po ashtu e formon edhe një pjesë tjetër të Gjermanisë, duke ndarë në këtë kuptim Gjermaninë në dy shtete. Në vazhdim i kemi përmendur vetëm disa nga zhvillimet politike, shoqërore dhe ekonomike të Republikës Federale të Gjermanisë pra gjatë këtyre viteve. Dhe në vitin 1949 në Republikën Federale të Gjermanisë organizohen zgjedhjet pra elektorale, ku me këtë rast në krye të Gjermanisë pra në pushtet erdhi qeveria e Konrad Adenauerit, e mbështetur nga një koalicion mes kristian demokratve dhe liberalve, dhe kjo qeveri në krye të Gjermanisë, pra në pushtet, ka qëndruar deri në vitin 1963 dhe në vitin 1949 pastaj, pas zgjedhjeve pra, miratohet një kushtetutë e re, e cila në fakt e përcaktonte pra Republikën Federale të Gjermanisë si një shtet demokratik, si një shtet federal dhe social, pastaj mbi bazën e kësaj kushtetute u shpall edhe pluralizmi më falni politik, si edhe kjo kushtetut garantonte të drejtat dhe lirit e individit dhe karakteristikë themelore, tipar themelor i jetës politike të Republikës Federale të Gjermanisë në këtë kohë, ka qenë pikrisht të ndëruar në zënës stabiliteti i mbrenshëm politik dhe zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik, dy faktorë shumë të rëndësishëm që kanë ndikuar në zhvillimin e Gjermanisë gjatë kësaj periudhe. Dhe qeveria kryesuar pra nga Adenaueri pastaj ndërmerr disa reforma të rëndësishme ekonomike dhe shoqërore, duke e ulur fillimisht papunësinë, si dhe duke hapur edhe shumë vende të lira të punës, ku gjatë viteve 1950 deri në vitin 1960, këto vite për Gjermaninë u karakterizuan nga një zhvillim i madh, nga një zhvillim i lartë ekonomik, dhe natyrisht në këtë drejtim kanë ndikuar disa faktorë, disa shkaqe që në fakt Gjermania të përjetonte një zhvillim të lartë ekonomik, pra që Republika Federale Gjermanisë të kishte një bum, një zhvillim ekonomik pra gjatë kësaj faze, ku fillimisht kemi përmendur planin Marshall, pra një plan i ndërmarrë nga sekretari amerikan George Marshalli, dhën Evropës pra perëndimore pas përfundimit të luftës së dytë botërore, prej të cilit plan në fakt Republika Federale Gjermanisë pra mori ndihmë 3.6 miliard dollar, dhe po ashtu një faktor tjetër që ka ndikuar në zhvillimin e madh ekonomik të Republikës Federale të Gjermanisë ishte edhe fuqia punëtore, e cila karakterizohej nga një disiplinë e lartë në punë, pra nga një përkushtim i madh me qëllim që të zhvillonin shtetin e tyre gjatë kësaj periudhe. Kurse sa i përket aspektit shoqëror, social, pastaj u morën disa masa për arritjen e mirëqenjes së përgjithshme pra të shoqërisë gjermane në Republikën Federale të Gjermanisë. Dhe gjithashtu në këtë pjesë të Gjermanisë rëndësi i u kushtua edhe zhvillimit të tregut të lirë, ku me këtë rast shteti ndërhynte vetëm atëherë kur ishte tepër e nevojshme. Dhe po e shifni në anën time të majtë e kemi paraqitur pikrisht Konrad Adenauerin, pra kryeministrin e qeverisë konservatore, e cila qeveri pra doli nga zgjedhjet që u organizuan
në Gjermani këtë kohë në vitin 1949. Pastaj, në vitin 1950, Republika Federale Gjermanis ishte një nga 6 shtetet që nënshkroi formimin e komunitetit ekonomik të hekurit dhe qelikut, me të cilin në fakt filloi bashkimi politik dhe ekonomik I vendeve të Evropës, pra që ishte edhe fillimi I bashkimit evropian. Po ashtu në vitin 1950, Republika Federale e Gjermanis pranohet në Këshillin e Evropës, ndërsa në një vit më vonë, pra në vitin 1952, u hoqë zyrtarisht edhe gjendja e luftës, pra që ishte vendosur në Gjermani pas përfundimit të luftës së dytë, dhe natyrisht mori fund edhe çaj kontrolli ushtarak që ishte vendosur pra prej aleatëve, pra që ishte vendosur nga amerikanët, nga britanezët dhe francezët, pra në Republikën Federale të Gjermanisë, ku pikrisht në vitin 1952 mori fund edhe kontrolli I këtyre tri shteteve. Pastaj në vitin 1955 Republika Federale Gjermanisë pranohet në Aleancën Veri Atlantike, pra në NATO. Pastaj në vitin 1969 në pushtet erdhi një koalicion mes Partisë Socialdemokrate dhe asaj liberale, dhe qeveria në këtë kohë udhëhiqej nga kryetari udhëheqi socialdemokrat Willy Brandt. Ky bëri natyrisht, pra ky kryeministër bëri një kthesë në politikën e jashtme, duke ndërtuar raporte politike dhe ekonomike edhe me Bashkimin Sovjetik, pra me Bashkimin e Republikave Socialiste Sovjetike, dhe po ashtu raporte të mira politike dhe ekonomike ndërtoi edhe me disa shtete të Evropës lindore, dhe politika e Willy Brandt u shoqërua me një thellim të procesit të integrimit evropian dhe me formimin e një sistemi të përbashkët financiar, dhe pastaj në vitin 1982 erdhi në pushtet koalicioni mes kristian demokratëve dhe liberalëve që kryesohen këtë kohë nga Helmut Kohli, dhe gjatë kësaj periudhe ekonomia gjermane në fakt përjetoi një rritje, një boom ekonomik, pra me çrast u rritën edhe eksportet e Gjermanisë, pra që eksportonte pra mallra edhe jashtë shtetit të vet, dhe në fund të viteve të 80-ta në Republikën Demokratike të Gjermanisë, pra në pjesën tjetër të Gjermanisë fillon një lëvizje pra demokratike, gjatë së cilës pra punëtorët, punonjësit u ngritën jo vetëm kundër regjimit diktatorial, pra të vendosur nga Bashkimi Sovjetik në këtë pjesë të Gjermanisë, por natyrisht punëtorët kërkonin edhe shembjen e murit të Berlinit, dhe natyrisht kërkonin edhe bashkimin e vendit të tyre. Pra kërkonin edhe bashkimin e Gjermanisë, dhe duke marrë parasysh, më falni të nderuar nxënës, këtë zhvillim, këto çfarë ndodhi në Gjermani, pikrisht katër fuqitë më të asaj kohe, pra që ishte fjala për Amerikën, për Rusinë, Britaninë e Madhe dhe Francën, pajtohen që në fakt të respektojnë vullnetin e popullit gjerman për një shtet të bashkuar, dhe si rezultat I këtij vendimi të këtyre fuqive erdhi edhe deri tek rënja e murit të Berlinit, pra që filloi të bie, pra të shembej që nga data 9 nëntorit 1989, ndërsa procesi I ribashkimit pra të Gjermanisë përfundon me 3 tetor 1990, ku në fakt që nga ky vit pastaj e kemi një zhvillim të madh të Gjermanisë që vazhdon të ekzistojë edhe në ditët e sotme si një nga shtetet më të fuqishme jo vetëm në Evropë, por mund të themi lirisht edhe në arenën pra botërore. Dhe po e shifni në anën time të majtë, pikrisht e kemi prezentuar atë kabinetin e qeverisë Willy Brandt, pra që erdhe në pushtet nga zgjedhjet parlamentare që u organizuan, pra që u mbajtën në vitin 1969. Në vazhdim pastaj kemi një shtet tjetër që filloi demokratizimi I tij, që është fjala për Japoninë, e cila ju kujtohet të nderuar nxënës që kur kemi folur për luftën e dytë botërore kemi përmendur që ky shtet, pra Japonia,
nga kjo luftë, ka dalur si një shtetë pra humbës, me qras në Japoni, pas përfundimit të luftës pra hynën pra u futën trupat amerikane dhe në vend u vendos një administratë që përfaqësonte komisionin pra të aleatëve për lindjen e largët në aspektin politik në Japoni në këtë kohë, masa e parë që mori administrata e re ishte miratimi një kushtetute pra të re e cila kufizonte të drejtat e perandorit dhe po ashtu përcaktonte një qeverisje më demokratike. Në këtë kuptim, mbi bazën e kësaj kushtetute të miratuar në Japoni, u shpallën të drejtat themelore të njeriut, si që ishte e drejta për të votuar, e drejta e fjalës, e drejta e mbledhjeve takimeve, e drejta e fesë e besimit, si dhe e drejta për greva. Dhe me kushtetutën e re, ndalohej rimilitarizimi më falni i vendit apo hyrja në luft kundër vendeve të tjera, gjithashtu në kushtetut shpallaj edhe dënimi i kriminelve të luftës pra cilët ishin pjesë e luftës së dytë botërore dhe më vonë u lejua pra në Japoni edhe formimi i partive të reja politike e që kjo ndikon në zhvillimin politik të vendit dhe në stabilizimin e qeverisjes politike në Japoni. Kurse sa i përket aspektit ekonomik të Japonisë, pikrisht Japonia në këtë kohë përjeton pra një zhvillim të madh në bazë të konkurrencës së lirë, ndërsa në fshat u ndërmarr një reformë e gjerë pra agrare, prej nga përfituar një numër i madh pra fshatarësh. Dhe në rrugën e zhvillimit politik dhe ekonomik të Japonisë, natyrisht një rol të madh, një ndikim tepër të lartë ka pasur edhe për kraja, edhe mbështetja dhe ndima që i ka ofruar në këtë kohë pra Amerika, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Japonia në vitet e 50-ta pastaj pranohet si antare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara me drejta të plota. Dhe po e shifni në anën time të majtë, e kemi paraqitur pikrisht një sektor, një repart të montimit në një fabrik, në një uzinë të prodhimit të pajisjeve, pra fotografike që pikrisht kishte filluar të hapej, të zhvillohej në Japoni gjatë kësaj faze. Në vazhdim kemi modernizimin e Japonisë, ku drejtimi kryesor i zhvillimit ekonomik të Japonisë ishte edhe prodhimi industrial dhe shërbimet. Dhe për shkak të mungesës së lëndëve të para, pra minerare, në Japoni, si dhe të krizës energjetike botërore, industria japoneze u fokusua, u drejtua në zhvillimin e atyre degve, pra e atyre sektorve që kërkonin dhe konsumonin më pak energji. Dhe në këtë kuptim ishte pikrisht elektronika, pra në një deg, pra që Japonia u fokusua, u drejtua në zhvillimin e saj. Dhe në gjysmën e dytë të viteve të 60-ta, Japonia u radhet në vendin e dytë në botë për prodhimin elektronik, pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës kuptohet. Ky zhvillim ndikoi drejt për drejt në rritjen e mirëqenies dhe në rritjen e të ardhurave për shoqërinë pra për popullsinë japoneze. Pastaj drejtimi dytë i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik të Japonisë gjatë kësaj faze ishte edhe rritja dhe zgjerimi i tregtisë me vendet e tjera pra eksporti. Dhe si rezultat i kësaj pra në sajt të cilësisë së lartë të prodhimeve që posedonte pra Japonia, ky shtet pra ushtri në tregje të reja në disa shtete, në disa vende të ndryshme të botës dhe kjo shtrirje e Japonisë e viteve të 70-ta pra prej ku veçanërisht tregjet perëndimore ku këtë kohë Japonia konkuroi në këto tregje me pajisje elektronike dhe automobil shumë të njohur dhe eksporti mallrave japoneze ndihmoi në përballimin e shpenzimeve për importin e lëndëve të para të cilat pra Japonia nuk i zotronte, nuk i posedonte në këtë kohë. Dhe pastaj zhvillimi i lartë ekonomik i dha mundësi Japonisë të eksportonte kapitalin e saj edhe për tej kufive të vet. Dhe me këtë rast u formuan edhe disa shoqëri japoneze në vende të ndryshme të botës dhe po e shifni të nderuar nxënës pikrisht në anën time të majtë
e kemi paraqitur një grafik që tregon që paraqet rritjen e prodhimit industrial të Japonisë vetëm gjatë vitit 1954-1955 dhe po e shihni të nderuar nxënës çfarë dallimi I madh ka ndodhur pikërisht në Japoni në këto vite pra brenda një viti pra 1954-1955 dhe mund ta krahasoni këtë ndryshim ndërmjet këtyre dy viteve duke e parë edhe ju të nderuar nxënës këtë grafik që tashmë kemi paraqitur para jush. Në vazhdim do I kuptojmë se cilët në fakt kanë qenë disa faktorë, disa shkaqe që kanë ndikuar në këtë zhvillim të madh të Japonisë gjatë kësaj periudhe. Dhe në zhvillimin ekonomik të Japonisë ndikoi fakti që në këtë shtet, pra në këtë vend, u zbatua një teknologji e re, të cilën e zotronte një shtresë e kualifikuar punonjësish që kishin një rang të lartë të organizimit. Pastaj fuqia punëtore në Japoni kishte nivel të lartë këtë kohë të arsimor, pra, pastaj ndërkohë që sindikatat po ashtu luanin një rol shumë konstruktiv, shumë të dobishëm në zgjidhjen e problemeve dhe konflikteve mes punëdhënësve dhe punëmarrësve dhe kjo shpjegon pikrisht faktin se pse edhe një numër mjaft I vogël I grevave dhe protestave po ndodhin pikrisht në Japoni. Pra që ishte shumë I vogël ky numër I grevave dhe protestave si rezultat I këtyre faktorëve që ne I theksuam më lart. Dhe po ashtu në këtë drejtim ndikoi edhe tradita dhe kursimet e larta të shoqërisë japoneze, të cilat ofruan mundësi për grumbullimin e kapitalit financiar I cili nevojitej për të investuar qoftë në sektorin privat, ashtu edhe në ato shtetror. Dhe padyshim një rol shumë të madh, shumë të rëndësishëm në zhvillimin e shpejt të ekonomisë japoneze dhe në modernizimin e saj, ka luajtur qeverisja dhe institucionet shtetërore, ku administrata shtetërore japoneze jo vetëm që nuk e pengon zhvillimin ekonomik pra të vendit, por përkundrazi në bashkëpunim me sektorin privat, ajo po e nxiste, po e motivonte edhe iniciativën private dhe gjithashtu zbatoj një politikë fiskale pra motivuese, inkurajuese. Dhe këtë rol shteti japonez dhe institucionet e ti e luajtën duke marë pjesë intenzivisht në organizimin e prodhimit, pastaj në investimet dhe në raportet me mes trusteve të mëlla, pra që atyre si përmarjeve të mëlla dhe si përmarjeve të vogla pra private. Dhe po ashtu duhet përmendur të ndëruar nxënës se në politikën e jashtme, Japonia gjatë kësaj faze ka luajtur një rol stabilizues në favor të paqes në botë. Dhe po e shifni pikrisht në anën time të majt, e kemi paraqitur një fotografi, fakt një tren që tregon për një zhvillim të madh teknologjik që ka poseduar Japonia dhe në fakt që posedon edhe në ditët e sotme që tregon për një zhvillim të lartë të teknologjisë pra që ekziston në kështet pra edhe sot e kësaj dite. Dhe si zakonisht të ndëruar nxënës, pjesa fundit ka të bëjë me detyrat e shtëpisë, ku gjithsej keni 7 detyra shtëpie në rubrikën kontrollon njohuritë dhe pastaj një detyrë pra keni edhe në rubrikën hulumto në internet, ku në fakt ju do të gjeni pra të dhëna për mënyrat e përdorura nga banorët e Gjermanisë lindore, pra nga pjesa lindore që qeverisej nga bashkimi sovjetik, pra që ato mënyra që I kanë përdorur këta banorë për të ikur, për të arratisur, pra në pjesën tjetër të Gjermanisë, pra në Perëndim, dhe pastaj, pasi që të keni hulumtuar këto të dhëna, të përgatitni një esej të shkurtur rreth kësaj çështje apo rreth këtij aspekti. Dhe gjithashtu pjesa fundit ka të bëjë me librat të cilët ne I kemi shfrytzuar gjatë përgatitjes së kësaj njësie mësimore. Andaj të ndëruan nxënës, kjo ishte tëra për orën e sotme mësimore, deri në takimet tona të radhës, shëndet dhe miru pafshim.